25 mjekë shëndetësor nga Kosova kanë shkuar në kokës të Shqipërisë për vaksinën anti-Covid. Ata kanë marrur dozën kundër koronavirusit të vaksinës AstraZeneca. Linda Fetao Krivanjeva është njëra nga ato që ka marrur këtë vaksinë. Ndryshe ajo është edhe krye infermiere në transfuzionin e gjakut në Ferizaj. Linda për televizionin Fesina ka rrëfyer se si është ndjerë ajo pas marrjes së vaksinës AstraZeneca. Vaksinën ka më shumë se 48 orë që e ku marë, do më thonë nuk ka në ditë e djelë. Dje i kam pas një reakcion shumë të letë, gjithë që është shumë normal për gjitha vaksinët që i marëm edhe që i më kara me marë vaksina kundër habesit, janë kënë simptomet njëta, nuk më vrejt në ndryshëm tjetër me këtë loj vaksine. Sot që pohin 48 orëshin, jam rregullisht mirë. Përveç kësaj, ajo tha se personeli shëndetësor në kokës i ka pritur mjekët nga Kosova me një organizim shumë të mirë dhe çdo gjë ka shkuar me rregulla. Mesazhi i saj për qytetarët është që të marrin vaksinat në mundësinë e parë që vaksinat të vinë në Kosovë. Fillimisht informatën për me marrë vaksinën e ku marrë të premten, ishte shumë periudhë e shkurt për me vendosë, mirë po na në Kosovë ka kohë që e presim vaksinën edhe nuk u dashtë shumë me mëndu a me marrë a mësë me marrë, ku me vendosë me marrë me njëherë. Me të dhonat, me numër personal, me identifikim se jemi punëtor shëndetësor, listat kanë shku në Shqipëri nga sindikata, jashtë zakonisht mirë ka qenë pritja, ishte gjithë shka organizume, në fillim ishte me regjistrimin e gjithë atyre që ishme shku me verifikim a jemi në list a jo, kontrol nga mjekët, udhëzime ku mu ullë, kush më ta dhonë, pritje 15 minuta pas vaksinës, mos po kemi nëjë reakcion, gjithë shka ka shku perfekt. Ju kësha dhe mesazh gjithë qytetarëve të Republikës Kosovës, mundësia parë që du të na jipet për marrë vaksinën, mos të hezitojnë, ta marrën, sepse është e vetëmja formë për më mbrojt kundër virusit është marrja vaksinës. S'kemi formë tjetër. A dhe gjatë ditëve në vazhdem, pritet që mjekët nga Kosova të shkojnë në kukës për ta marrur këtë vaksinë.